Përshëndetje krejve, jena rrugës për një prej konferencave më të forta në botë që mod për kriptovaluta, që quhet Token 2049 dhe mod në Dubai. Atje në atë konferencë janë ftyrat më eminente në botën e kriptovalutave, prej drejtorit ekzekutiv Binance-s e deri te punëtorët më të thjeshtë në për Exchange dhe për projekte të ndryshme. Atje kena me shku me prezentu projektin ton Chainintellect, gjithashtu jena të ftuar në për shumë evente private, po gjithashtu kena takime me projekte të ndryshme të cilat ende nuk janë dalë treg e që na synojnë me i pru për komunitetin ton. Kret këtë eksperiencë, na kena vendos me bo si vlog edhe me ndo me juve, kështu që hyrjen e bona one e vlogun kam odheq shojnë që është për mas, edhe se dati është atje bashkëmeneve, uroni me flamurin njën të nashu dhe në aeroport. Kështu që kështu në vidën vazhdim, besoj që gini me posë ka me parë. Na është sa vrejtëm Dubai, i ratë shku me vendosë në tel, me po qapën atët lovi me bo për nesër, bashkë me Sedotin, na është ta kanë farë ploni ma interesën diçka. Po me herë me flejtë tani nesër. Po ti qepujmë. Po, takime që na kanë thirë dhe mu bo gati për Leoni kryesor është me shku me flejsa dhe për shumë. Sot, dita e bonë në Dubai, kena pos nja dy evente që jënë bo scheduled për sot, po ka pos shumë reshe qilë dhe ka pos rrugën kënë dokumet të në antë, jënë anullu shumica evente, 99% evente jënë anullu fluturimet, edhe fluturimet po ashtu që kam pas marrë plot njerës tjerë më taku. Prej ditës nesërit jam e anis me eventet si Wasabi, Arcadia, Surgent Labs, edhe shumë eventet tjera që jena ftuar, jam private events të natë për tyne dhe e kena nderin me kon ato evente. Mas i pështu më shijët që e murë Dubajn. Dubajn. Ta është jena të vazhdu me finalizu dësane që na vim për detet në vazhdim. Njona për tyne është që nesër e kena giveaway-in me Bybit-in. Që e këna me dhonë drejt për drejt prej zyreve kryesore dhe Bybit-it në Dubai. Edhe pjesë tjera jena të umor me projektin që jena të bo Chainintellect-in, CTL-n, qyrve që dine. Edhe shumë shpet ka me dojnë informacioni se qysh ka me mujt edhe masa tjetër për pos grupit premiumit me mujt me investu halo pa dojnë treg. Shte që besej që informata që për mërën këtë vlog jenë të ju dokë interesant edhe keni shka me mësu për tyna. Nëm dreq kuha. Për presëm, i kena dy takime sët me Binance-ën, dy private events veç për influencerat Binance-ës. Kena me shku edhe në Bybit me bo giveaway and raffle që i kena pe $30,000 me mbler, iPhone-a, PlayStation 5, Apple Watch-ës së sene. Ta është për presën e se dotin edhe lobin mu bogot dhe me ecë me njëherë. Rrugës për Binance event. Është eventi parë që e kena me Binance-ën, Sunset After Sunset event. Janë shumë key opinion leaders Binance-ës që në verifikum për Binance-ës që kena me taku me ta për herë të parë. Edhe po ashtu kena me prezentu për dhe strategi dhe dhe mënyra që ishme konë matë sukses shumë me komunitet, po edhe me projekt që jena të zhvillu. Do pingu që e bëne me këta avivat, shku mu freshiratën pak, që ta shpërnisën për event Binance-ës. Kur të kryet eventi Binance-ës, kena me shku më headquarters Bybit-it, me vizitu JJ-në dhe dhe shok që i kena aty, edhe keep you guys updated. Përfëndu me eventin Binance, eventi i parë Binance, edhe tash e kena eventin e dytë, jena bagë shumë grupe edhe investitorë edhe on-chain data analytic që i kena taku edhe jenë të bullish krejt në projekt edhe përpresëm tash takimin të rrëdhës që kam i pas sot, nesër, mas nesër, weekend edhe në ditë në vazhdim me lobin i morëm dhe kontakt të bagët mira për të projekte që jenë parë edhe që kanë nga supportu në projekte tona. Mëngjesi këtëve, ta është që nga që edhe nga përgoti për me shku në tokën 2049 konferencen që kam janis dita e porsët, kam janis pesodit, u lajtu më krehëm. U që krehëm. Një mëngjes letë që aty me hongër edhe me kuk dhe me thonë. Edhe në gjah. Në gjah. Në të më marët, sot është dita e porë e konferences token 2049.
jena kena më taku me plot njerëz që janë eminent në botën e krypto, po ashtu edhe plot kreator të ri që janë bagi successful në këtë space, në Web3 space në blockchain. Edhe kena më majtë updated me gjithçka që duhet më majtë updated. Se datë që tash kam jau spjegu edhe do projekte që kena schedule më taku me to që janë to launch dhe mi siguru për komunitetin. Konferencë kena më taku edhe me disa prej njerëzve të projekte që jenë aty për cilë në Kojamoti si ekip, projekte që nuk kanë shua lotë tokena. E që njën e pëtynë edhe që është prej ma të përmenëve në Twitter është io.net. Edhe këna me qynë në mundësin me hi në pre-sale të projektit ose me money allocation për këto projekte që na menojnë qënë projekte që kanë me posë sukses në lansim. Dhejt e token 2049, që shpeshen edhe vetë, prezentum prej shumë kompanive, sponsorizum prej shumë kompanive, Godbeat-e që kena punu në disa projekte me ta, Diopia që jena kom pjesë të sojna, si pre-sale, api pre-sale aftë por, ta është dhët me këshur që kanë me bo këta. One Inch as well, kena punu me One Inch disa projekte, ZBU-ja nuk pen gjë, dhe këshyru me ashtë akra morë të info për të as well. Mirë po doket ketë, hale nuk ja ka njësë komplet, po presë me anisë. Shumë inovacione, shumë sene që kanë morë interesant, po pësoj që kam e konë një eksperiencë shumë e bugër. Stay tuned, gonna keep you updated guys, edhe kena me have fun, krejt bashkë të. Shumë partnera që këna punu me ta dhe në real life edhe veç po eksplorojmë qëtë dhe sa t'ja njësë komplet eventet qëta është këna me shkru mu rozë buk me se dotin edhe ljopin. Jena këtu të Solana edhe këna me aqshu për që pjo bjen qeni dhe më thonë nën stë vlo Boba të Bullronit. Të dhua? Këtë Bullron Boba ta me fot. Pse? Qa është arsia këti menime? Ta veç e nesën edhe veç e pom shmendurin e mimkujnave në Solana. Që do më thonë? Si stabilizohet marketi apet pres valën e dytë Solanës. Si qeni ty në si mimkujnat e saj. Se do të t'ja mërë menja që nështë, onë e veç amin do të me i thonë. Kanë me konë komplet speakers për token 2049. Oshtë të pregatit qitë pjesë që do. Ashtë speakers launch. Shumica aty në, jo shumica, apo këtë tyra eminente që në space. Kanë me konë si speakersën. Kanë me posë mëndësi në taku edhe me ta dhe me posë shumë ashmënime. Dhe opportunities për collaboration. Jena në konferencën e por, presëm për fonderin e financës me anis fjalimit tina dhe me hop konferencën. Kena me shku dhe një 3-4 evente që në të ndodhë njëtë në kohë, kena me nejtë ka pak si të në event, mu prezentu me fondera dhe me po qëfar perspektiva shkam për blockchain edhe Web3 në 5 vitet dhe 10 vitet arë. Welcome, I am Andrew Work, your master of ceremonies for today, tomorrow, and I salute you. Your commitment to being here is outstanding. You have come through hell, and literally, it is not a metaphor. You have literally come through high water to be here. Hands in the air. How many of you had flights delayed or even diverted to another city? Keep them up! Këtë jena këtu të standi Diopis, në Diopi që këna investu krejt, të jena me architecture infrastructure of the project. To say about Albanian community. First of all, I'm sorry for the people that have in trouble with the bike. Hello, so I'm sorry about this issue, we will solve it for all of you. Don't worry. Number two, thank you for contributing to DOP. I can't wait to have a meeting together and thinking about a way to partner together. 100. It will be great, it will be amazing. Let's so thank you very much. Thank you. Ime plot investitor potencial, qëtash e pepim ka i kofë edhe po që gjuha ma petë. Easy, cooking, daily.
Dita e parë token 2049 e përmbyllëm me çikaç, po shkoja me pushu pak mbanes për me shku në side events që jena të ftuar prej partnerëve ndryshëm që i kena për projekte për komunitet. Bagje lodhshme, po bagje produktive, kena bo partnera tri bagje shumë. Mirë më gjese, vazhdoj me ditën e dytë në token 2049. Mas kësojna këna me shku në vetën e dytë Binance-ës, po ashtë për privat. Vesh për OG-at e... We just private, baby. Këta me bo thamë dhe jo, bo. Planet me shku në token 2049 konferencën ditën e dytë, edhe më taku edhe me dë njerës që kena lon më taku me krysh ato takime me ecë në Binance event, eventin e dytë që ka Binance. Aty kena me taku edhe shumë njerës që kena punu me ta për shumë kohë, për që s'kena mujtë me taku kur live, edhe me këqyrë që ka me pas opportunities për neve dhe për ata për me bashkëpunu bashkë. A jeni t'lodhshëm sa di, ma që shpjo ec? Ma arrum. Ma arrum në Dubai, dhe ma thonë. Jo, ma t'lodhshëm veç kur bedina qa po na pret. Qa po na pret? Ka shumë vullnet t'u punu. Sidomos dita e djeshi që ke shumë e frëshme, presojnë atë sërkëna me post njejt. Bashpunime me projekte që s'ka ndoll halo, projekte që ka ndoll. E këtu ke kanë i morë vesh në vlog kur të lëshojmë edhe komuniteti jonë. Pro, qyshe një që do t'i lina se dhe jena të shku në Bybit Headquarters, jena t'iron për ekipës atje me pas një takim si top performers që jena konë në Bybit. Mas kësojna këna me shku në ditën e dytë konferences token 2049 për me vazhdu me Binance event, eventi privat i dytë i Binance-ës që kam performu me projekte që janë backed up by Binance Labs dhe që janë KOL menagersat e plot KOL sa në Binance Feed Creator. Jena këtu në headquarters of Bybit, shumë mi pritje për staffit Bybitit, kena pas shumë biseda, shumë konsiderime për komunitetin e Bybitit. Ta është jena të lëvis për token 2049, kjo formulja fashme Bybitit që jena këtu, me label, me dollar me në ekstrem të mira që jena në këtë Bybit. Nuk e dini shka po vjen. Flag, dhe në ta. Flag, da duke këtu të bo biznes me këtë Bybitin. Në pej headquarters Bybitit, ta është jena të shku për ditën e dytë konferences në token 2049. Qëllimi kryesor i kësaj konference u kanë më njoftu me sa më shumë projekte, gjatë që kena bo edhe me sa më shumë partnera që kena mi involve. Xversin për jepën probet një premium. Edhe në projekt tonin, Xversin për jepën premium, dhe më thonë kjo është blok ka me dollë. Ashtë jena të shku me sulmu TVF Labs, është një kompani bagje njofënë për market makers edhe për raising funds, gjatë që sahar po prezentohet projekte normal për popullu shvajt që shtu një Ferrari e vëtësa e poshë shumë smi. E na të hinë ditën e dytë konferences token 2049. E përbëllë për sot token 2049 për me vazhdu me eventin e Binance-ës që e kena pak ma bon, po shkojmë, po hojmë diçka, po ndrohëm edhe po vazhdujmë në eventin e Binance-ës. Mas eventin e Binance-ës e kena edhe eventin e Bybitit, janë evente private që e në aftu edhe looking forward një aftu haljama shumë për gjithë qka që ka me ndodhë edhe që është ndodhë të përpër. Pas një përshivit mas ditës të lejzi që dritve se s'po dëkë shumë fort. Qëta është përnisëm për në Binance event, eventi dyti Binance-ës që jena të ftum, këto me Lavin, Sedatin, edhe me ketë shqiptarin për mazë, babo. Edhe... Leta din gjithë bua të ambarë. Leta din gjithë beton. Po shkojmë me ongër një erë do blok, për një që mi aprish pak, mësë më kalzu aty, mësë më kalzu gjithë tegër. Mësë me prish bënd. Mësë me prish bënd, babo. E shijëm në update.
Jena këtë të Binance Clubhouse, eventin e dytë që është organizu për Binance-ës, me lobin, da duken, komplet prishme të qeja të po. Qa me lëmë për dope? Dope is dope. Aha. Qa po dope, le? Do you have a pint card? Huh? Do you have a card? No. What card? I'll give you one. Të këshyru ma penal se kona po full. Ajde, dhe moj e dole, moj e dole. Bravo! Ka qërë e kum shqit, s'pi qa përfundum. Veca përfundum eventin e Binance-ës, dytin, për këtë otim e këna përmbyllë eventet, tash është të verisëm se do të në mundi shqit. Qo a këtë?